që përgatitet ishte një skuadër e cila punoi në 600 metra skaruan e të cilat ajo e mira të rinjë që punoi në kushtet e rrugës për të paguar tarifat e shkollës që janë të problema për rrugë e kërëtari. Studentët paguajnë tarifa më të larta se rroga e kryetarit. Mashtruhet! Vrasës! Kemë rastin gjokës! Kushtë të vinë! Turtë të vinë! E ke shëndëruar Tiranën në 6 palatës! Turtë të vinë! Turtë! Turtë!